s'padu me u tregu larg pamë shumë, po ato që kam kërku po ndodhin. Dhe të atë unë kam kërku që mi ju hekë, sa një smogërini dialogu, dhe ju është hekë. Unë kam kërku summit, Konferenc. konferencë, se diska në gjajshme, edhe po ndodhë. Pra, mos të proj, po ashtu kam kërku që të qartësohen roli i gjithkuj. Edhe ashtu po shkon, po vjen deri atje, pra. E kine parasysh, kjo është një fitore për Kosovën, jo për mu, si kujtarë qeveri, po për Kosovën, për shkak se pikrisht ato që i kem dhonë si vizion, po ndodhin, pra po vinë një nga një. Ajo që është shumë më rëndësi, është që pasi të përmbyllën të zgjedhje në BE, edhe pas Parisit, pra të qartësohet edhe më tutje mënyra se si do të vinë deri te një epilog, dhe këtë do ta bëjmë edhe në konsult direkte me Amerikën. Pra shifne, e unë i kom pas disa rëzice dhe kom rane për disa rëzice, po ku po thamë Kosova. E para se ne kemi, ja kemi hek tavolinë së dialogut. Kosova e ka dërzu sovranitetin e vetë në tavolinë të dialogut, që është rrezik i madh se në tavolinë dialogut ulet shefi i shtetit fqi, zonja Çka Mogherini. nën kuptoni e ka dorëzu Po sovranitetin? shumë tema nacionale, transisë nacionale, është mendu që duhet mu diskutu dhe mu vendosë në dialog e jo në Kosovë, si rasti ushtri, si rasti tema, plët tema e tjera. Ka Ne pos ke, reagim edhe për trepçën, po, ose shumë qka, o folë deri edhe për ujmanin e për trepçën e për shumë qka tjetër, për teritore, për krejtë, edhe ne ja kemi hekate, pej tavolinës, pra, a kemi këtu në Kosovë ndohë Kosova, në Prishtinë ndohë Kosova. Ky ka qenë pak rrezik, se ke mujtë me u kesh kuptu, me disa. Ka qenë rrezik taksa, dhe qëndrëshmëria jo në taksë, edhe në dialog pa kushte, se prapë ke mujtë me u kesh kuptu. Jënë më në me më qitë edhe në pozita që une, po i prishim marrëdhënë me Amerikën, po e përkeqësoj këto, po e bëj këto, se jam armik, se s'po du paqe, se s'po du marrëveshje, ku dion. Gjitha këtu e në te kalu tani, fatmirësisht. Ta shem një etapë të re, e më në me thonë se e kom thirë konferencën nga bimë që aty hi Rusi, pëse s'ke Rusi në Berlin, më falni. A ke Sure. Rusi? Jo, s'ke. E pra, shifni, ta shtina gradualisht kalujem, do ta kemi takimin e Parisit, mund ta kemi takimin e në Washington, pra mund të ndohë Washingtoni, edhe mund të kyqet Washingtoni, po ashtu direkt. Gjitha këto janë proces për me mujtë me i dhonë qërësi finale, edhe vetëm një zgjidhje ka, edhe ajo është fillimi, jo marrimi, njohja Kosovës nga Serbia në kufit ekzistues, një njohje reciproke, respektim drejtet njeriut, marrë obligime dhomeve të kalumës, marrëdhënie ekonomike të avancume, edhe një perspektivë euroatlantike për Serbinë veç evropiane, sa ta zdojmë me hy NATO, për një euroatlantikë se na dojmë me hy NATO.